Dhuna seksuale e keqtrajtimet janë disa nga dukurit negative me të cilat Kosova shpesh po përballet dhe më të dhimbshme këtë bën se më të atakuar po janë moshat e reja. Për 9 mujorin e këtij viti janë shënuar 16 raste që tregon se numri të miturve të prekur nga këto dukuri është në rritje. Drejtoresha e qendrës për punë sociale Adelina Rexhepi Braha ka treguar se ndër të tjera janë 4 raste të dhunës seksuale. Po fatkeqësisht është ka një lëvizje mes vitit 2022 dhe 2023, vrihet që është një rritje e kërkesave apo personave që kërkojnë shërbime fëmijëve të keqtrajtuar në aspektin seksual apo edhe dhunimeve seksuale, që fatkeqësisht është një dukuri shumë negative dhe që po i prek moshat e reja. Raportin nën mujor që po përgatitet janar shtator, për mu ka qenë njerë zakonisht shumë shqetsu se kur i kom pa dhe rritjen e numrave që dalon me vitin 2022, ku gjatë tën vitit 2022 i kemi pas 13 raste të fëmijëve të keqtrajtuar, këtu hinë edhe keqtrajtimet fizike, psikologjike dhe seksuale, e tash në nën mujorin e 2023-s i kemi 16 raste të keqtrajtimeve, i kemi 4 raste të dhunimeve seksuale. Nëse marim edhe e i numrojmë, janë 9 raste të keqtrajtimeve seksuale të të miturit, edhe 4 raste të dhunimeve seksuale. Si pas Brahës, të gjitha këto po ndodhin për shkak të gjendjes ekonomike, teknologjisë e mos kujdesit prindëror. Kjo për faktin që kur flasim për arsyet, cilat janë arsyet ose pse po ndodh kjo, ndoshta njëna prej arsyeve është edhe gjendja ekonomike, kushtet e rënda ekonomike, po që unë thekst veçanti kisha vendos edhe përdorimit të teknologjisë, i cila po përdoret në mënyrë jo pozitive, po përdoret në mënyrë shumë negative të rritë, edhe po ballafaqohemi me një situatë që është jashtëzakonisht shumë shqetësuese për krejt popullin tonë. Një nga institucionet e para që mund të vëresë një fëmijë po keqtrajtohet është shkolla.